Në episodin e funit të ishullit e kemi ndërtuar këtë bazën, ndërsa sot do vazhdojmë me ndërtime dhe me plot gjëra tjera. Kështu që sot është ditë arena fakare dhe sot do shohim se çfarë do bëjmë. Shikojeni videon deri në fund për të parë se çfarë do bëjmë sot. Okej, kështu që son bëra mos folim shumë, startojmë me Nerani me punën. Domethënë sot i kemi shumë projekte çka kena mi bë, jo shumë, po veç një projekt sot kena me bë, dytin herën tjetër edhe tretin herën tjetër. Amo Sambera, në live stream në Twitch, do me thonë, jam bo pa goti unë, jo që jam bo goti, po kem shku në mine, kena shku kena bo explore sene vene, edhe jo pra që to jënë sene që i kena gjithë, Sambera. Trejet. Gjusjet. Gjusjet. Oh my god! O Allah ndërtone. Kuku! Këntë të mshu kam të vla. Qysh me gjeta në që të ven. Kështu të cof edhe unë si Titaniku. Po ashtu në live stream edhe jëm bëgati do me thonë me materialet që mduen për projektin që kena me bo sot. Edhe Sambera, projekti që kena me bosë do me thonë është që kjoj që jeni të e po, do me thonë që lezojni këtu, përfëndo shtalën, këtu tjetër e kem shkon majnë për obsidian, edhe tjetëri është filo watchtoverin. Do me thonë, sa për watchtover jam të bo plan, me shku anej me bo watchtoverin, amë normal, jo në qëtë epizod tash, po në qëtë epizod që kena me bo është, kena me ndrejt që të shtollën që tu ose ndryshe kena me përfëndu shtollën sët. Kështu që Sambera, s'kom qa foli ma shumë, do me thonë mujna me startu me Nerani me ndërtimin tën të dashur. Ja këtu i kemi ca materiale, do me thonë ke që to materiale i kena bogati në livestream Twitch. Nëse doni me po qatë livestream e keni në kanalin tam 2, do me thonë livestreamin, ose veç muni me mëkshyur her tjetër kur t'hi live në Twitch. Kështu që Sambera, plani së qëtë është që kjo këtu qyshjeni të e po, edhe në tashti domi me startu me Nerani me ndërtimin e shtalës. Do me thonë plani për sëtë është shtalë tre kaqë. Nuk jem të bo hajgore, një me jem të dosht me bo shtalë, veç pak jem të dosht një me bo shtalë tre kaqë. Do me thonë nuk kena me bo qëtë shtalë veç si shtalë thjeshtë adin, po kena me shëndru me një farforme si fabrikë. Do me thonë qëtë vanin ko me provu me shëndru si fabrik, do me thonë me konë si fabrik, e jo veç shtole thjeshtë Sambera. Kështu që liresh këto naltë, unë e këto muj mi bo shript qështu. Okej, shumë bukur, do me thonë një hymje ka me konë që knej, e knej nës ka me pasi që hymje, po kena me mujt mikshur delet, e sa për delet, delet kanë me mujt me hypë qëtu naltë, peq asaj pjesës poshtë. Kështu nalt kom dosht me qit gres, sa mos kom pas qysh me qit gres, për shkak se s'kom hala silk touch. Amo nalt në qeste do me thonë, që kem bo explore në Twitch, në livestream do me thonë. E pata gjet, me një qest do me thonë, pata gjet gres blok, që si bloki do me thonë, jo dirt. Për shembull si qato, po që si bloki kom gjet. Edhe tash me qat blok, veç muj me qit nalt njo. Edhe ka dal ka dole që ajo pjesë e nalë që do me thonë ka mu shëndru në ketë në bari. Edhe nalë do me thonë ka me pas bari për delet. Okej, shpresoj se e një të më kuptu se qa përdu me thonë. Veç të shof pe këtushit, okej, shumë bukur. O të shku puna që ashtu qysh edhe unë e vetë e kom bo. Qysh e kom bo edhe unë e vetë plan. Kështu që Sambera, tashti, unë qajem të doshtë me bo. Veç një sekundë. Shkojna me Endesite. Qa jem të dasht me bo është me hyp qëtu nalt. Ta shti për me hyp këtu nalt do me mërë sa bloka. Do me thonë ka dal ka dole që shtu me hyp nalt. Edhe ta shti kom haru sa bloka jon qëtu për funi. Veç një sekund. Njo, veç pak. Njo, 2, 3, 4, 5. 5 bloka që si jem gabim. Do me thonë njo, 2, 3, 4, 5. 5 bloka, shumë najs. Prit të shof edhe njerë, 1, 2, 3, 4, 5. Shumë bukur, opa, rash pësht. Qa bona, qa bona mërvlo. Qa bëra mërvlo. Veç një sekund. Që të lirisht mujna me hektash.
edhe pse prap kom nevoj me hyp nalt, amë tash ti hypi çështu nalt bëj parkour domethën. He. Tash ti prap shkojm. 1 2 3 4 5. Çe kjo së desh të ngrej. Okej. Okay. Tash ti 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Shumë nice. Tash ti më shku lirësht. Kështu shikus të dashur. Edhe kësaj pjese ja bëjmi kështu. Tani edhe kësaj pjese kështu. Tani edhe kësaj pjese kështu. Edhe tash lirësht mujna mi hiqë kështu miq të dashur. Bam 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 bam. Tash ti këtu poshtë, bravo. Tash ti këtu, bravo. Tash ti këtu, bravo. Tash ti këtu, bravo. Qysh me bo video për YouTube? Bravo, bravo, shumë bukur, bravo. Okej, okay. Te shofëm pej largit qysh për na do këtë skeletoni. Ose ndryshe skelet. Edhe shumë nice jan ka do kën skelet. Pëm pëlqejnë skelet. A më veç një probleme kem. 1, 2, 3, 4, 5. Këtu nalt sa janë veç pak. 1, 2, 3, 4. A dhe nalt më do këtë 4 janë, apo? Okej, okay. 1, 2, 3, 4. Fix. Okej, okay. Sa për mure, dhe me thonë, muret jëmë të dasht mi bo me qëto sëmbira. Me white wool edhe grey wool. Dhe me thonë, jëmë të bo plan me bo një far kombinimi midis këtynve dyve sëmbira. Që njëher për njëher ala nuk ja kom iden se qysh ka me dal sakt, se bash qëtë build nuk e kom bo test. Nuk pëdi a ja vlen me bo për shamull create grey buildin. A del nice me bo create grey. Nuk ja kom iden. Amo njëher pëmorëm ketë qëtë vull këtu. Që shtu. E ani, ashtu pra. Ashtu shumë bukur. Mu po më intereson qysh janë bo ketë këta grej. Unë fort mire di që plani jam nuk u konë mu bo krejt këta grej. Veç pak om dosht do mu bo grej. Amo om do këtë ma shumë kem grej për momentin se në ngjyrë tjetër. Edhe pse ngjyra e bord kam o mu desht ma shumë t'i kesh të thonë. Pse i kom bo une krejt këto stript e këto poshtë nuk i kom bo stript. Shnosh. Nuk prish pun. Edhe kështu del nice. Edhe kështu del nice. Se do me thonë pak si kontrast. Adin të kjo pjesa pak ma ndryshe. Këtu kena me bo një fa ndërprerje. Edhe do me thonë del nice sëmbira. Ta është i sëmbira. Lirisht mujna me arte që kjo pjesa. Edhe me qit vull qështu. Jo këtu vull. Aty nuk u kon plani me qit vull. Veç pak dolem jasht. A bën mu shty pak. Fajm dejt shumë jaroni jam. Okej, okay. Të shot qysh për dokët këtë pej postshet. Okej, okay, po më pëlqen qysh atë dok për momentin. Kom prek dishka në setting sa të lojë e sëmbira. Edhe po kom dishka ma pak FPS tash për momentin i den nuk ja kom. E pa ta bën një video me Bivin në kashtim i marrë do moca. Edhe tash tim do këtë me qëto moca dishka së kam bën mu mirë. E nuk pëmaj men, që është ma e keqa nuk pëmaj men se qa kompost, qas kompost do me thonë në loj, aden, kësi moca që bojnë FPS boost. E që aty tashti që ndronë problemi. Okej, okay, tashti 2, edhe këtu që unë sun po hypi këtu nalt me bot 3, qashtu. Që kjo nuk është të dollë fix, perfect, amë nuk prishpun. Këtu për shamull mujna mja bo një qështu. Këto milion kisha thonë. Tashti këtu nalt mu i mi qit jo, të bardha duen aty nalt. Të bardha, veç një sekund. Pe mori vullin që shtu. Mu i nalirisht me qit, që si vull të bardh. Edhe këto më do këtë, do mi mi bo stripped cake që shtu. Mas mirë ti se ndryshe, ndryshe nuk del sambira. E kom një ide të vockël, a kom kësish në këtu, po pasna. Super. Që shtajnë gjerman për super? Super. Jo, e bon ata shte si francesë. Bro, adem qaj e të bo. Te shohëm. Okej.
Ja ka nis mu dok si shtol. Deleve ja kena nal zonin, ama më duke të desht mi anal ma shumë zonin. Edhe pse... Ju gati hitë si jeni të ini, bro. Veç pak... 100 e kom zonin. A, më duke të veç këtynve ja kom nal zonin, apo? Veç një sekund, friendly creatures, po, veç këtynve ja pas në nal zonin. Okej, okay, tash të shkojmë të që kjo pjesa këtu nal së mbira. Qesëm kështu vull. Nëse sëm pëlqen në iku aden, mujto në lirisht me hek qatë vullin, do me thonë nuk prish pun. Tashti këte janë ashtë qesëm vull. Këtu më do këtë po, mujna me qitë vullin mes. Këtu mujna me bo një dritore katrore. E që tu mujna me bo dritore që shtu do me thonë si të gata. E veç që tu katrore. Edhe këtu mujna me bo procedurë në njëtë sëmbira. Vajt vull, që ku e kam vullin, veç një sekund, bam bam që shtu, si katror këtu do me thonë, edhe këtu si katror, shumë nice. Veç, mdo këtë është një problem i vogël, a kom mjoft kësi une, dritore, glas, a kom mjoft, i den nuk ja kom. Që për shambull për glas, i den, me të vërtet si a kom hiq, a kom as kom glas. Okej, okay, okej, okay. Njëherë nuk është problemi aty, nuk qëndran problemi ende aty. Problemi vetëm është që me mdojlë vullit. Fix, do me thonë, mësë me pasë nevoj për ma shumë vull, edhe une, erdha knej, veç për një sen, për me morë në kësishne, Oakwood, edhe në fund jom këthy anej pa Oakwood, shumë bukur. Shumë bukur, okej, okay. Që ku i kem dert, që to derna kanë pështu shumë, në live, se për pak jem kënë të dek. Mës t'i shkon një der me pas në inventory, unë kisha cif. Kisha cif. Edhe një san mujna me bo, që to nalt jo jo jo, veç një mdo këtë mujna me hek, e ma shumë jo. Kuj kom fencat, bro. Kuj pas në lënë mër fencat. A i kom lën që tua? Bro, pse i kom lën këtu, bro? Okej. Që të nalë të shofëm kështu një farsi dritore. Shumë bukur, shumë bukur. Okej. Sent, unë për maj men që pata marë sent, se sa jena të ndërtu do me thonë, mujna me qitë sendin lirisht, me na u pjek. Edhe këta villagersat kjo hamami, traderi, ka ardhë vetë që të nalë, edhe këshur shko të u i bo lamave, bro. Okej, okej, glass pane, super, glass, edhe sand posna, shumë nice. Tashti, sani vetëm qam duhet është me thy që to edhe me marrë me vete. Me shku liresht posht. Shumë bukur, shumë smooth ke që kjo, ha? Smooth, ha? Tash ja bëjmë. Kështu mi që të doshur, ku e kom sandin? Ja ku e kom edhe kolin e kom këtu. Super. Shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Tashti, me që to glass paintsa, muj, liresht, unë mërët që tu nalt. Mja bo kështu. Edhe kësaj pjese, edhe kësaj pjese, edhe kësaj pjese, edhe kësaj pjese, këtu s'kom nevoj. Edhe kësaj pjese, shumë bukur, edhe kësaj pjese, edhe kësaj pjese, edhe një që tu. Edhe veç të sho pe jashtit. Nice, nice. Bukur. Bukur. Se që tu jam të dasht me bësi një farforme. Adin si... Qështë me thonë? A kom bërë nëjë ko? Që si forme dishka jam të dasht me bo adin? Që tu në qëtë pjesë, veç jam të dasht pak si manel. Do me thonë që kjo grej vulli, mës mu pa kejt, për veç pak mu pa do me thonë. Keni me pa rezultatin shumë shpejt. S'ma mërmenja që kena më vënu shumë me qëtë build. Edhe që tu ju thosh, jëmë të dosht me bo një vend si fabrik do me thonë. Kena mi shti këtu delet me punu të zezën. Lop, veç një problem e kem se lop nuk po muj më do këtë me jet në qëtë world. E lop na duen, lop na kishin ardhë shumë nice, apetin. Na kishin kry gëgja pun lopt. Amo, lop s'kem. Qa me bo? Okej, okay, lirisht, ashtë i mujmë më mshelë që të qështu.
Edhe të që kjo pjesa nalt. Ja bëjmë kështu, veç një sekund. Ku i kom këto? Super, që tu një torch. Edhe një torch që tu, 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 edhe një torch që tu. Pse mes me pos drita, vlo, pe din. Pe mu shumë venin me drita. Me mujt me po ma mirë. Ta është i lire është vim të që kjo pjesa sëmbira. Edhe ja bëjmë kështu. Shumë bukur. Edhe bivin ko me rajt. Ko me rajt. Ko me re bivin sëmbira. Se ma ka prish lojen. Hajde vojnë një video. Okej. Ti shakon nalë tash për momentin, shumë a shpejt kisha mujt me bo build. Ama nuk jom nalë, fatkecisht. Veç një sekund, qashtu. Mujna me dalë liresht jasht. Këto mujna mi marë. Në kone njetë, mujna mi bo edhe do kështu. Zombit nuk janë. Bro, pse s'po muj critical hit mi u bo. Bro, pëse s'po muj critical hit, what? Qa ke që kjo? What was this? What is this? Okej, ja bëjmë këtyn vekshtu, këto muj nga mi marrë, najse në tjetër am duhet këtu mrena njerë për njerë? Jo, njerë së mduhet, kur të mduhet veç dali jashtë edhe morej qa të mduhet. Në qëtë build, kisha pas lëp, në qëtë world do me thonë, ja kisha marrë leatherin edhe kisha bët do si... item frames aty. Amo tash i her për njerë së në bëj item frames. Se s'kom ljëp. Së më duhet leather. Leatherin veç mja u mor këtynve. Veç mja u mor që shkan emin. Kuajve. Amo të në pa kuaj. Qa me bo në qëtë world. Qa me bo pa kuaj. Zvën pa kuaj. Je ju. S'po më pëlqen. S'po më pëlqen shkallë qështu. Na duen sa shkallë për katin e dytë për momentin. E qysh mja bo? Am do këtë mënyra e vetme. Êshtë mja bo kështu. Medal jashtë. Mi marë këto. Edhe ledersat mi marë me veti. Edhe më do këtë më glass paints nuk kom nevoja. Ua, për një s'po më delë. A mosh në shmujna me hypë që shtu nalt këtu. Shumë bukur. Këtu nalt njerë me nova me bo si balkon. A mo i herë për jerë nuk pëdu me bo si balkon. Po kena me bo veç një kullëm që tu nalt. Për balkon s'kem nevoj i herë e sëmbira. Se to na buildi del shumë 4 ore. Nuk jem të dosht me bo buildin 4 ore. Dhe me thonë jem të dosht një largu 4 orave në max. Aten. Sa të kom mundësi. Po më nona një largu 4 orave kështu thonë. E për pak kështu e bë një gabim të madhë. Se që to pjesë kënina nuk kanë mu pasë në bira. Se këtu ka marrë dhe me thonë kështu kulmi apedin. Edhe që tu ka me mujtë me lona i farqestin e gjo. E pjesa që vrejhet dhe me thonë. Pej poshtit tësë që kjo pjesa këtu. Këtu ja bëjmë. Njëjtë si posht. Që kështu së në bira. Edhe që të build nuk e kom bo plan heq. Jëm të shku freestyle për momentin. Heq pa plan do me thonë jëm të e bo. Po shpresoj që del nice. I mean it's not that bad. Pos që që to i kisha hek. Këtu nalt i kisha lën veç me të bardh. Nuk pe di pse amo. Am do këtë që veç me të bardh. Qështu që kjo pjesa e nalqme do këtë shumë ma nice. Se shumë gjyra së mbira janë të dalë. Pej poshtë e tashti kur të këshyrën buildin adin kanë mu vrejt shumë gjyra. Që veç pak zhdry për më poshtë. E, tash o ma nice. Tash është shumë ma nice ata. Okej, mujna me hyp tash nalt. Liresht edhe mja kriz gjum. Ua, po që tej, nuk pini delet më të ma bo. Shumë nice bro, ha. Okej. Mujna ta shte me po buildin pe i këtushit. Damn! Me të vërtet ka dollë. Ma najsë se sa që kam bo po. U zombi. Veç pak mos të shofe endermenin sy.
Hajtë se desin zombit. Okej. Okay. Te shofëm tashti, qa mujna me bën qëtë pjesë këtu. Në qëtë pjesë, ja, s'kem qa bëjna. Nuk kem qa me bën qëtë pjesë në me thonë më. Tjetër, jo, s'ka shka. Jemi në regull. Pjesën e mbrendshme, nashta kena me bën me një live stream, ose me një epizod tjetër, e shohëm. Si jemi sigur të halon i herë. Po që kjo pjesa që aty, a përshë që është aj fancy, që aty, që ajo pjesave që nuk është të mpëlqy për momentin. Që asaj pjesës është tu i mungu diçka, a mo qap i mungën, ide nuk ja kom. Për nuk prish pun, ka dal ka do oladin, kom me gjithë se ku është problemi, ku qëndrën problemi, do me thonë, kena me gjithë edhe qatë problem, po ta është, do mi me ardhë, jo të që kja pjesa, jo që aty. Po, do mi, mja bo kështu këtynve, shumë bukur, edhe qësaj pjesë do mi mja bo kështu, edhe kësaj pjesë, ta është i mu i me ardhë lirisht këtu, nice, ta është i edhe këtu, edhe këtu, edhe kësaj pjesë e kënej, bravo, kështu, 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 s'pëdija me ndreq, po, s'po kom nerva më një qinë herë, hyp shdryp, hyp shdryp, Më do këtu erdhë koha, amo jë, zban, me diamanta, se deshta me bo një eks me diamanta, amo diamanta të pi prekëm i herë, se nashta i rritë të qmimi ma vën. Jo, po, aden, s'ka me pas shumë, se më duhet për pickaxe, për që ato aden i herë, ma mirë, pa diamanta, se më bira. Që kjo së deshtë mu... O, ku shkon lamat? Mo, më do këtë kanë dek lamat. Iosh. Iosh, kështu thy, bro. Përbes kështu thy. Okej, okay, ta shtik të kjo pjesa. Mujna me hyp këtu nalt. Shofëm. A jena në regull? Në tonë e ontë, këne jemi në regull. Edhe këne jemi në regull. Qysh për shohë unë, në tonë anë të jemi në regullë. Ta shte, që kjo ke smooth. Ta shte se një vetëm që na duhet, është ushqimi. Se, hala kjena problem me ushqim. Është epizodi 3, no, hala problem me ushqim, bra. A, më ta shumë do këtë kjena më bëtë pasën, më s'kem me pasë nevoj për ushqim. S'pëdi, a e kam... Si trip të keq, apo me të vërtet s'kemi me pos nevoj për ushqim. Do e shofëm ta nejë sëmbira. Gjithë së bashku. Patatet kishim pos i shkon shumë nice. I kishim qipëdzu der kucat. Amo patatet nuk kem po ashtu. Qa me bo. Jena në kris. Nuk qenë ka e lekt me mbjetu nishull. Sëmbira, poshë në komente, kalzëmni, nëse kishit mujt me marë 3 sene nishull, që a ishin konë që atë 3 sene? Do me thonë që shtu me një ishull të braktisun. Nëse përfundoni me një ishull në braktisun, do me thonë ciljat janë që atë 3 sene që i kishit marë ju. Kalzëmni, poshë në komente. Shumë bukur. Edhe jom tu mënu mës me bo shumë komedia, din mës me lu shumë ajgore, po një me mu fokusu në pun edhe në bjetim, do me thonë mu fokusu në loj, para me no, tu fokusu ku në Minecraft. Okej, okay, këto mujna milon më rrit, shumë nice. To është 64 plus 21 i kem, që to 21 i japëm si ndihim sociale, miqë të dashur, i japëm këtynve, këta mu qivë dzu, bravo. Që to me në gjyrë të bardh, ishalla që i vëzën me zveti, e jo me tjerë se na duhet dele të bardha, dhe njo roca tjera. Kem nevoj veç për dele të bardha. Shumë bukur.
Mujna me dalë tash jasht. Tash të mujna me ndreq bukën për neve. Ja bëjmë kështu, 21 buk. Në regull, shumë bukur. E tash sëmbera, jem të pjesa. Ku, no, domi me menu fell. Me menu fell, qa me ndërtu. Më shku me ndërtu që shtu, ku e pa ta bë që t'build. Diku e kombo, pas për më kujtohet ku. A, mdo këtë këtu e kombo, a? Okej, do me thonë që kjo me ardhë me qëto. E fix, si që tu mujna mja bë sëmbera. Tash do me thonë këtu trap door mujna me qit. Edhe këtu vjen që kjo pjesa knej, apo? A, apo është një manalt. A, jo, mdo këtë fix, koka. A, me thonë vjen të që kjo pjesa këtu. E këto, dyja tash të këtu nalt, mujnë mu taku, do me thonë. Do me thonë aty na duen trap doorsat, veç pak. Qkojmë, ti marojmë një 4 trap doorsa i her. Edhe, tash të kështu i bjen. Oh. Shumë nice koka të dollë. A më shumë shtrejt na del. Nice është, a më ekstrem shtrejt ka me na dollë. Qysh mi a bë dyqysh që kjo me kon dyshe, bro. Ski qysh ja bën. Ski qysh ja bën. Që tu me përfëndu kjo i shkon super, ama jo, po është janë dy dritore, bro. Zban. Zban, qa zban, zban. Që to nëse do në mund mi qelë që shtu. Prit të hekëm që torë që tu. Edhe ti boj edhe dy trap doors atjer. Ja bëjmë kështu. Prit. Një me interesant është të dollë. A më kisha pas shef t'i shkon edhe pak ma nalt që kjo. Që për pak ma nalt em do këtë mujna mja bo kështu mi që të dashur. Sa jemi sigur që funksionon kjo. Në kjo mi sigurt. A më qa jom i sigurt është se ja vlen me provu. Është më arthi që kjo pjesa kështu. Ja kështu s'o ka vrejet. Na e. Nope. Por zi të kënë më nëmë. Okej, okay, do me thonë kem nevoj për shumë trap doorsa. E, ashtu është jeta. Qëtë okej okay që i kom qëtu, i shëndrojmë trap doorsa, edhe prap nuk në dolin mjaftë, se trap doorsa të janë ekstrem të shtrejt. Këshyrë, veç 26 trap doorsa, bro. E qëto 26 trap doorsa, neve në hargjohen veç rreth buildit, do me thonë. Merni me men, veç rreth buildit në hargjohen, bro. E ku për shamull sen e tjera. Që ky shi është të më nervëzu shumë, te sho a muj me flejt nalt, te këtë, bravo, kështë ku ka orë dhe ndërmeni. A muj me shty posht? Okej, okay. Enderman, Spiderman. Së më le me flejt. Domi me punu në shi. Farë kusht e pune janë që to. Me punu në shi vla. Ku ke po me punu në shi. Qështu s'ka në Gjermani. Okej. Okay. Ja bëjmë kështu. Nuk pihi njerë fort në detoje. Se ka dal ka dole do me thonë. E ndrejt shumë kejtë venin, po i herë piqesëm trap doorsat. Aden. Ja kështu. Ku ka nevoj për trap doorsa? Më do këtë këtu. Jemi në regull, apo? A jam të e bo mirë, do me thonë të pjesa e poshtë me. Po, në regull jam. Okej, okay. U, edhe knej poshtë duna me që trap doorsa. A me thonë do mi musil tash kështu. E keqja e që ti serialit është që s'kem mjaft lojet materialeve do me thonë. Kem Oakwood, Deep Slate edhe Cobblestone. E tjetër na gjë nuk kemi. Që aty është e keqja e vetme që ti serialit së mbira. Për shamull Dark Oakwood ose na gjë që ashtu nuk kem. Veç kem Oakwood thjesht. Spruce për shembull nuk kem.
ETJ. Cherry Blossom 3. ETJ, përsëri. Shkojmë kështu, e mshelëm, edhe këtu e mshelëm. Edhe këtu po ashtu e mshelëm. Edhe këtu po ashtu e mshelëm sëmbira. Edhe këtu e mshelëm, Të që kjo pjesa knej i her, peloq ashtu. Në mes do me thonë, se si dijet alo, qysh ka me dal bildi jo një dashur në mes. E për qëto në mes, pelejmë i herë që ashtu qysho. Nuk prishpun do me thonë, ta ashti, a muj me këcy këtu, po muj shna me këcy. E kom qitë mirë po, këtu nalt, mdo këtë muj me hypun, apo, qës muj ja bëj veç kështu. E mërë vla, unë di me sy parkur me ba. Prit, ka dole më mërë më si the kont për palidhje, prit më s'këce. Këce tash, opë, jo mërë dyher. Bro. Veç pak, te morëm. E! Dhe që kjo pjesa kështu. A nej, edhe me dasht me shku, am do këtë së në shkoj. Pe këtu shit, s'kam qyshi qes. Atëhere, pa problem, shkojmë kështu. Bam. Zhdry për mapet posht. Shumë bukur, hajna buk prap. A o njejtë si posht, është njejtë si posht. Knej jem regull, knej jena në regull. Fantaziv lovi jem. Ta është e që shofëm pe që saj pjesë, do me thonë në mes i kem qitë 4. E këne në anë është ka një, do me thonë që është tu. Në mes vinë 4 copa. Që këtu një, pritë të shofëm tash. O, dollë, gjithë shka nice. Në regullë është gjithë shka. Sa për DNA-t ju i do me thonë, për që na duen qëto janë. Për që të senë zombira, do me thonë kena mi bo kështu. Që to i qesëm kënej anash. Bravo janë dalë zombit. E, kur fokusona në fiksë në punë zombira, që atërë dalin një zombit, jo që mës. Edhe nuk pëmle me flejt. Ta sho në regull. Paramenosha i shkon... Mësëm thuaj, që sa e kom kamerën të banë me fris, bash është të m'interesu që sa e kom kamerën të bloku me sëmbira. Shpeti që është puna, po ja ka njës ka herë që ashtu apetin më bloku kamera. Së jem të edit se ku e problemi, përbes. Vec shumë keq. Shpeti Andre që ta qo, aden, më zblej kamerë për palidje, kamerë tjetër. Okej, okay, shnësht. Më keni po të blokum, s'kem qa bëjmë. Iris var Iris. Ndërsa tani ta shpeti që shdomi mja bo. A mo. Prap. Shumë bre shtrejt. 36. Sa na dolin 4 sticks. Alo na duen. Ta shti 60 i kemi. Shumë bukur. E tash këtu muj mja bo kështu, sëmbira. A, veç aty s'kom qa ja bëj. Aty s'kom qysh ja bëj. Veç një sekund që tu që to nalë veç me qit. Nuk është të dollë që është tu qysh e kom bo plan, në unë. Amo, edhe që kjo beso keq. Ose me lënë veç një. Po tut në mësë pëmbohet pra friz kamera, mësë pëmblokohet. Me lënë veç një. Asi një ma poshtë me lënë. Ose prit të shofëm kështu. Ami. Ami mërë. Ama slebin. Bravo. Që veç një këtu. Yeah. Ika ne.
Ik. Jam të një diçka për me, bro. Ah, okej. Okay. Endermeni. Një manalt del keq. Veç nëse, ja boj, që kështu së mbira. Veç një sekund, pe hekëm që to, edhe që to e hekëm, vjen që kjo këtu, edhe kjo këtu, e kjo, prapsën vjen kjo një përmi njëna tjetërës, bro. Që të sen prapsë mujna me bo. E kështu që shpë del, ja, kështu së ka del, heq, nope, s'pa ban. Atëherë, nuk kem zgjidhje tjetër, pës mja bo dy bloka kështu. Veç pak, te shohëm, dy bloka, shumë nice. Prap s'del nice. Ja, jo. Prap, na-a. Wow, kuhina. Prap nuk del, touch nice. Do këtë parzit që shukon veç ashtu mujna mi alon. Mujna me lon. Amo jam i sigurt që është edhe naj mundësi tjetër. Stairs me qit. Qysh del me stairs? Pe provojmë. Ja vlen me provu. A ja vlen me provu? Normal që po. Normal që po. Fiksi kemi dy veç. Që të do me thonë me hek. Bravo. Këto tash me lonë që tu nalt. Pra për spedel. Ha, ej! Iosh! Iosh! Tja bëjmë kështu? E kjo kështu? Kështu? Pret... Bro, pse jam të hinë që tuj, më? Që kjo dizajn është të më pëlqyja, më që aty janë ashtë prap, di qysho kam do këtë... Oh! Jo, nice, koka. Nice. Shumë bukur, koka. Nice. Ma nice e sa që e kom menu une që del. Shumë bukur, së mbira. Kthejemi tash në crafting table. I bëjmë që shtu do. Sa 40 copa, mdo këtë janë mjaft. Ta shti lirësht mujna me shku edhe në qëtë pjesë kënina. Veç një sekund. Do me thonë që kjo vjen këtu. Kjo vjen këtu. Ta shti që to vinë dy copa që shtu. Edhe këtu vjen një kështu. Ashtë fix identike si anej. Është fix identike si anej. Shumë nice. Qëtë pjesë e kem kryt, ashtë i mujna me hyp në katin e dytë, ose në katin e tretë, zdi që shi bjen kjo, a i bjen në katë dytë a në tretin, po, së prishpun do me thonë, hypëm që të naltë, vim që knena, ashtë i ktheja mi knej kështu, ashtë fix, po fixo, shumë bukur, këtu veç është problemi se mdo këtë s'ka nevoj që kjo mu tërhek të naltë, qatë se nuk e kom menu, se vjen kulmi këtu. Amo, këtu që kisha mujt me bo, është qëtë pjesën me qua din me nalt, edhe këtu me konë si një farë dritare. Po, sa muj me ndrejt që të sen, nuk jam i sigurt. Amo, a ja vlen me provu? All the way, bro. Kur është puna për me provu në Minecraft, do me thonë duesh me provu gjithë. Se në treja, se... Najherë adin ki me bo një build, do me thonë që kur se ke imaginu që del qaq nice adin. E për qato është shumë nice në qëtë loj veç me bo eksperimente, do me thonë që kësi formate jëmë të doshtë me bo një kulmit vogël, ama më s'ka dalë shumë që kjo si dritore. Sa për dritore, o shumë, së shumë do këtë. Këtu do me thonë tashti, pe qësaj pjesës kanë munis që to hamamat që shtu të nalë së mbira, e që kjo në gjitet me qëtë pjesën kënej, apedin. Edhe do këtë që shtu shku të nalë. Shpresoj se një të më kuptu se që apëdu me thonë, qëtë pjesën lirësht mujna me hekë që shtu, se pjesa e kulmit është pak si
shumë bajat aden. E për që ato pjesën e kulmit e bëjnë a ketë në fund. Edhe dej në fund nuk muj me dit une fix se qysh kam me mdoll bildi. E në fund kena me dit edhe un edhe ju keni me dit se qysh kam me doll bildi. Edhe mës me na pëlqy na gjo, kena me mujt me prek qatë sanen që s'na pëlqen do me thon. Edhe me ndreq qashtu qysh na pëlqe neve së mbira. Do me thon që edhe këtu vjen një dritore. Shumë nice, i kem dritoret knena. Shumë nice. E tash së mbira. Të që kjo pjesa do me thon janë dyshet. Njo këtu edhe njo këtu. Edhe që to dyja janë do me thon. Që to dyja janë do me thon. Vim kështu. Bravo. Tash ti edhe të që kjo pjesa. Njo këtu, njo këtu. Njo këtu edhe njo këtu. Edhe këto dyja për mi. Masi i kom në dorë që to dyja muj mi qit direkt që shtu. Bravo. Ta shti masi i kom në dorë që to atere muj liresht që to mi qit që shtu së mbira. Ta shti vjente që kjo pjesa ku është treshja. E treshja që shukon edhe i her. Në me thonë stairs, trapdoors edhe slab. Stairs. Trapdoors. Edhe këtu stairs, apo? A si, slabs. Po, mdo këtë që kjo është. A u konë që kjo? Po, po, që kjo. Okej, okej. Fix jemi, do me thonë tash për momentin. Tash t'i kthejemi apet këtu. Vjen kjo. Që kjo. Tash t'i dy kësi. Edhe njo këtu. Njo kështu. Po, fix. Super! Super! A e kem dreq kejt për rreth dhe shofëm edhe i herë për një herë të funet dhe me thonë. Po e pas kemi në dreq. Edhe këtu është treshja dhe me thonë. Edhe këtu dhomi me bosanin e njëtë si andejmi që të dashur. Dhe me thonë janë këto. Vinë që to kështu. Bravë. Edhe vjen që kjo pjesa këtu. Shumë nice. Veç pak që shukon, që shukon se arova me në rani. Prit, mdo këtë kështu kja, po? Po, edhe vjen që ajo pjesa në mes. Shumë bukur mujna me këty. Posht. Damn! Weapon nice! Holy! Buu, bro! Skok na normal set. Nuk qenë kam normal set. Shumë nice, ha? Mujna... Ej, me së shtyni, vlo! Hikane! Më s'ka bë medal jashtë. Qa ty nalt kom arru me qitra dur, sa? Do me mu këthy prap nalt. Shpejt e shpejt po këthëjem nalt mi qëtë doshur. Veç pak të morëm pikeksin dor. Em shelëm derën. Hypëm që tu nalt. Edhe... Qeku jon, bam. Edhe të që kjo pjesa, bam. Super. Shumë nice. Te shofëm edhe i herë të funit. O, gjithë shka nice. Edhe nuk pëshon e gabimun. Gabime nuk shof. Shumë bukur. Shumë bukur. Ekstrem bukur së mbira. E tash një sen jam të menu së mbira, do me thonë nëse janisi me shku me stairs knej. Këshyni që shdel me stairs, do me thonë, ku përfundojnë stairsat. Aha, jo e kom një dhe tjetër, do këtë s'kom nevoj me shku me stairs. Po muj gjys me shku stairs. Po do me thonë me stairs këshyni, si qkoj kështu. Po përfundoj ka fix në to, po. Amo kështu s'pëdu une. Qështu nuk është unë pëlqy. Ta është i veç duna me bo një plan ose një form që kjo pjesa me shku do me thonë si shtolla që shdokën lojna tjera. Për shemull që shkisha mujt me bo që të sen është prit që nëse që kjo vjen që tu. Amo knej në atona nuk përpuhtët së mbira. Knej veç me lonë që të pjesë që shtu të shprast.
Okej, veç një sekund. Qët pies, edhe tashti vjen kjo këtu, që kjo këtu, që kjo tash këtu sëmbera. E të që kjo pjesa tashti kjo vjen, tash kjo, kjo, kjo edhe kjo, të shofëm. Jo, se pas na menu mirë. Nuk e ka menu mirë sëmbera. Adin qa, për që ato jëm t'ju thonë, në fund me ndreq kulmin. Kulmin pe locate në fund sëmbera. Se qështu, zbën. Qa zbën, zbën. Pak se më poshtë, bro, qësh jëm t'u i bëm mis, këto hamamat i den nuk ja kam. Te shofëm edhe i her pe i poshtet, a, pa qartë pa doket. Ekstrem qartë. Që kjo pjesë ato me thonë, gati, fix ka dalë qësh këm dashtu une. Që të mujna me hek lirisht, torqa mujna me lonë që tu poshti herë, që kjo pjesa nalt duhet mu bashku me fenca. Ku janë fencat? Që ku janë fencat? Veç pak, si ktheva në qest, që do me thonë që tu bashkon me fenca. Mësma e bovin, bro. Që edhe kjo pjesa me fenca, që tu fenc do mi me qit, veç që to e hekëm, e qesëm kështu. Aaaa! Këto mujnë me dollë për këtushit. Shtyu a nej pak, hika nena. A mujnë as mujnë me dollë s'pe ditash. A mdo këtë, mujna me ndreqë që to kështu. Që kur tje veterani kësa i loja, që? Hemër vlo, hemër vlo, quick math. U që ku mujna me qitë torqë po nice. Ekstrem nice. A, dullën zombit, dullën zombit, a. Prapo nëllë kamera. Sëmbera, e nëllë kamerën këtë komplet, nuk e di ku është problemi. Do me thonë, saherë që pëhinë Minecraft, me qëtë kamerë, kamera adin për nëllët direkt vetë. Automatikisht për nëllët. Iden nuk ja kom ku është problemi. Pse kamera nuk pëdën Minecraftin, iden nuk ja kom. Prejtë se mdo këtë e pash një gabim aty. Jësë, qenë ka gabim. Nice, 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 mira. Gjithë shka është në regullë sëmbera. Veç një sekund, kthejemi kështu, bravo, tash nuk e bërë në bis. Okej, mujna marthe që kjo pjesa knej së mbira, mdo këta shenolla kamerën edhe unë e jem të bë vetë gabime. Bro, që co, më zbun që shtu. Këtu i herë nuk pe prejkëm, e prejkëm në fund që pjesë, veç pak, më sëmë të, eja mirë ko kamera, mira. Okej, që të mujna mi marë, bukën mujna me hangër mi që të dashur. Shumë nice, a kemi trapdoors, pas kemi trapdoorsa. Nisën tjetër që mujna me bo me trapdoorsa sëmbira, është që kjo kështu, po që kjo kështu, i den nuk ja kam sa nice mundet me dal, ama ja vlen me provu, prit, kur nuk ja kam bo, që të sen, oh my god, si creeper mu dok. Jajo. Je, keq ko ka të dal. Ekstrem keq për del. Qa mujna me bo, është e kunder ta, kishem dritoret janë t'hapta. Kështu do me thonë. Prit të shofëm kështu. E kështu? O të dal fix që shem të dasht. Et, o, zët për nice. O, për nice. Prit. Jo, edhe ne i fixa, mira. Për një sekundu tu ta thash e kam bo buildin gabim. A, që tu qysh mja bët arse. Aha, që tu mujna me bosane në njët. Veç në mes do me thonë s'kem nevoj me qit. Easy bro, easy. Opa, rasht posht. A, këtu sanë mërës pas nga kryun. I, jo, shumë të menu që e kam përfëndu. I, që shukon tash. Dyshja vjen këtu që s'jom gabim. Po, edhe që kjo vjen këtu nalë. Po, po s'ka punë sëmbira. Që të pimorëm. Adin qa që të kej 16 pimorëm. Pishëndrojmë, veç një sekund. Pishëndrojmë kështu. Edhe me që të kthejhem i tashti këtej. E përfëndojmë edhe që të build. Ik, më zdil, jashtë, më zdil.
Hinë mërëna. Thashun hinë mërëna. Sen s'ke pati. Ovo, qashtu. Ua më së shtyni. Ej! Rejurt. Knej u konë kështu do me thonë. Prit. Shumë bukur. O, janë të mështy, ej. Rini më rurt. O, rini urt, ej. E, qa jëmë t'ju dhonë une për me hongre, vla. Dune me pos pak respekt ndaj meje. A u murën vesh? Ka je niste. Ka je nis jaroni jem. Ka pëshkon jaroni jem. Haj ku zë dil jaroni jem. Hajt. Emër jaroni jem. Okej, okay, mirë jena të shku. Të shoj edhe i herë. Po dajs. Okej, okay. Tash veç të që kjo pjesa për në mungon. Veç pak. Ja bëjm. Jo, një herë i shkon najs me shku të që kjo pjesa knej. A me thonë që tu. Bravo. Edhe këtu mujna me qitë kështu. Edhe këtu. Këtu i herë nuk jena nevoj. Mujna me po ma vën. Qa na duhet, qas na duhet. Të që kjo pjesë e nalt. Tashti mujna me qitë këto kështu. Edhe këne mujna mu këthy. Me qitë këto kështu. Edhe këto kështu sëmbera. Edhe të që kjo pjesë këto kështu. Edhe të që kjo pjesë këto kështu. Tashti kthejemi të që kjo pjesa, edhe këtu kështu. Edhe këtu i qesëm 2, këtu nalt 1. 1 qëtu, 1 qëtu. Këto kështu. Edhe, e kom haru në i ko? Jo, prit. O simetrike në tonë ond. Në tonë ond, ko ka simetrike. Moti sëmbira s'kom bo që si bilda qështu, më besomni, a? E tash ëpdoket që buildi është goti në këta ont. Pës që aty nalt është të mungu diqka. Amo që aty nalt me bëmi qitë na i gjoa din. Ka shonsa që del shumë keq së mbira. Amo sani vetëm që amujna me bë. Që to sani i herë që s'na duen. Pilojmë që tu. Që për shumë që to. Këto mujna milion këtu edhe këto edhe këto. Shumë nice. A kemi hala dru? Po s'komi hala dru. Stiksa na duen që ku i kemi edhe stiksat. Tashti këto i shëndrojmë kejtat në oak planks. Kthehemi knej. Veç një sekund. Opo pëse jëmë të e bëm rapsht. Veç një sekund. Ja bëjmë kështu. Adem. Mo adem. Më zbën kështu. Mo djali mirë. Mo adem. Thejemi edhe këtej. Bravo. 18 copa. Numër fix. Okej, mujna me hyp liresht apet në alt. Veç një sekund. Që të mujna me i largu tashti. Këto mi marë në dorë që tu. Kthejemi të që kjo pjesa. Kjo tashti duhet mu bashku me që to. Kjo bashkot. Jo. Jo ashtu vlaje. Jo, vlovi jam, zbën që ashtu. Ti bashkosh me to. Edhe, del që kjo forma që jom të e dashtë unë. Pës zdel fix që shkom dashtë unë. Atare që tonë mes, pe hekëm. Pe bëjmë një eksperiment vogël. Pe qesëm këto kështu. Edhe të shu edhe i herë. Najso, a? Po, najso. Që tu poshtë bujra be qit lanterns. Dhe me thonë me pas dritë. Po pa vazhdu tash me buildin të ndashur. I herë tash t'i sëmbira. Na duen halo do stiksa. I bëjmë kështu. 13 copa. Jejo, që tash t'i jëmë të e bë që cen gabim, bro. Tash këne jëmë të bë gabim. Tit, a janë mjoft? 26 t'i bëna. Okej. Shuduper. Edhe kësaj pjese që to mujna mi hek që tu.
A kam më kabel të vol, pasna, i qesëm këtu sëmbera. Edhe që të tashti mujna mi bashku kështu. Që të në mes kanë me dalë qështu. Do me thonë edhe këtu në aldel gati fix simetrike. Do me thonë, është të dalë fix qashtu, që shkëm dashtu une me mdalë. Ja bëjmë kështu tash, këthejam i knej, bravo, shkëjmë knej në atash sëmbera. Knej u konë dy mdoka që s'jom gabim, do me thonë dy i qesëm. Edhe qesëm një oksi. Shumë nice. Edhe tashti, prap këthejam i knej, edhe kena halo nevoj për fence gates. Okej, okay, të shofëm pej qësaj pjese që shotë të dalë. Sa o të shku bildi do me thonë, ma nice, e ma nice, e ma nice për bëhet sëmbira. I am very glad of this build I am making right now, my friends. Yes. Prap jëm të e bo gabim. Që të gjasht me të, i shko nice, na kishin dojlë gjasht me të sopa, pës na kanë dojlë gjasht me të sopa, po veç nënt. A na krynë nënt sopa pun, nuk e di, e shofëm tani. Kthehëm i knej. Edhe kësaj pjese, shumë bukur tashti, edhe të që kjo pjesa është si në qatë pjesa në anej, do me thonë edhe kjo pjesa është peshë, që që të në mes vjen, kush? Torqi. Që torqin kena me qita ty, mas ca mujish. Jo, mas ca mujish, mas një muj. Okej, okay, tashti na duon, veç edhe një. Veç edhe një. Mos t'ja gjem ketat. Veç një sekund, prap jëm të e bo gabim e di. Veç një fix. Shuduper. S'kom qysh me hyp kënej nal, duna me hyp ashe qore kënej na. Okej, okay. S'ka shkurtesa, në që si buildat mira, do me thonë Minecraft, veç shkurtesa s'ki. Kënej s'kom ka doli. Që tu i kem ca barrelsa. Qa janë bledh kejt që tu bro, a janë të i prit pensionet, a qa, oh my god, për qertë për dyket, shumë nice miq të dashur. Bam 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 bum, para me no fix që tu mërzua pet, edhe në regull jemi, yes, shumë nice. E të që kjo pjesa, iden nuk ja kom qysh kom ja bo dizajnin, për shkak se nuk ja kom shtru kulmin halo, e për që ato, iden nuk ja kom se qysh kom ja bo. Amo nuk i shkon keq për shamull me bo edhe kulmin qasi dizajni, amo prap jom të dosht do me thonë, mjë thonë, pak ma shumë aden një far stili buildit, do me thonë, aden nuk jom të dosht me bo... Fix, fix, qashtu qyshësht do me thonë. E sa për tash do me thonë, qëtë pjesën e jashtme e kem bë fantazi. Veç që tash nuk jena mjaft dru do me thonë për me ndreq kulmin. E për që atë tash të unë kom e qa pakës pëm. Edhe kom janis me shtru kulmin. Veç pak në duen ca torqa që tu diku për shambull, bravo, edhe që tu do torqa, edhe që tu, edhe është najs, nice, thashti mui me flej që tu lirisht. Veç një sekund, okej. Okay. Te shofëm, uuu, po najs, nice, ej, haha, damn, bro. Okej, okay, kështu që tash sëmbera, vazhdojna me kulmin. Si mës me kon mjaf 2-3 arë që mu ka nal kamera edhe fajlat e replay mode do me thonë mu ka në korruptu edhe s'po mu i mi përdor tashti. E tashti ju nuk jeni qysh me po do me thonë procedurën se qysh e kon bo qëtë build po veç muni me po rezultatin final, kështu që shkojmë tek rezultati final. Okej, okay, kështu që sëmbira mas disa ore, jemi gati. Ja pra mi që të doshër, ja ku e kemi shtollën, kom thonë që veç kulmin kom e ndreq, a mo kom hi i kom ndreq edhe dhe detoj e tjera do me thonë. Që për momentin qysh më muni me po që qysh për do këtë. Shtolla jon e dashur. Ferma është të urrit fantazi për momentin. Adin bukën se kam problem hiq për momentin. Do me thonë kur për jes pa buk. Veç për vinë ferm do me thonë. Edhe direkt muj me bo buk. Që që kjo pjesa këne qysh do këtë. Aaaa, tash e vrejta. Që tu kam haru me qitë
kësishne trapdoorsam. Ama tash mu as druskam shumë. Kështu që e qesëm në epizodin e rodhës i qesëm trapdoorsat. Kështu që, që qysh do këtë paper poshet, është në fazon si të fantazis dhe me thonë shtola sëmbira. Dhe qysh pëmuni me po që të nalt i kem edhe këtu nalt delet. Veç kështu apeshe kom haru me qitë dërt. Edhe që të cene e bëjmë herën tjetër ose e bëjmë në live. Do me thonë që tu mund është me hi në ferm ose ndryshë në shtol sëmbira. Mundi me hi që tu në shtol. Edhe tash që të cene mujna me ndreq në start. Do me thonë që ja kom nisë me ndreq pës kom pos mjaft materiale. E tash kom mjaft materiale. Veç pak që aja nol delet që tu a në të dosht me dola që o puna më jesë së ndolin. E tash do me thonë e ndreqëm edhe që të cene. Që mi qdoshur do me thonë që shdo këtë shtola, hini që tu, hypni që knej nalt, që knej nalt është koti, por që tu kena mi bë do me thonë si do vene ferma automatike për vull do me thonë, që tu kena me bë qatë venin edhe ato në të ardhmen kena me bë, po si jem të doshtë adin mi hi shpejt e shpejt serialit, kejta canet pi bëjmë kadal kadale. Pe që tu shi do me thonë muni me po pjesën e joshtme, edhe që tu pjesën e joshtme muni me po, po ashtu knejna, edhe knej fermën pe knej shit muni me po që edhe pe këtu shit fermën bashk me delet posht. Ja shikus të doshur që shpë muni me po. Tjetër këtu është koti i tret për momentin. Po në kotin e tret njere kur zhë nuk për kem që tu qajmë të bë plon që tu sëmbira është për shemë. Ose edhe këtu kena me bë fermën automatike njëtë si posht. Ose këtu veç e bojna një piesë ku mujna mi majtë qeste të apedin. E që tu për shemull kom dosh me bë veç si kullëm mës me pas dhëm. A më edhe që tu kena dhëm. Dhe me thonë bildi ka dol një 2-3 herë ma i malë se sa që kom bë plan unë me dol. A më nuk kem që i bëjna. Veç pak me që ta mujna me qelë po mujna. Okej, okay, shumë nice. Dhe me thonë s'pi qesëm tok po pi qesëm që tu. Dhe me thonë sa herë që kalej veç e prekëm që shtu. Ose kur dojna me hi e prekëm që shtu. Që mës më këthy mrapa din, me këshyr a e kena mshel dire na ju. A bëtën. Kështë që ja pra qysh do këtë build e janë i dashur, miq të dashur. Që të sane që s'na duen, mujna mi gjujt lirisht. E tash sëmbira me që to mujna marrë knina. Përfëndoj shtollën. E përfëndum shtollën. Janë edhe do detaje për shamull që tu qëmë të dasht me qit. Nejse nuk e kom bo men atë sen, dhe i parzit për tash që to sojnësat mu kanë kujtu edhe mu kujtu që mu i mi qit aty sojnësat edhe del shumë nice. Po shnësh ato e ndrejt që mëna i livestream. E kur kena me bo livestream nuk e di. Nuk e di kur. Kys me di kur ke me bo livestream. A më kur se di. Kështu që sëmbira ma mërmenja që pjo pëlqen bildi. Që anash brut nuk o ka do këtë normal anash. Shumë është unë pëlqy që kjo pjesa knej brut. Aden, ekstrem. Që knej diçka është ju mungu halo. Shënonin komente qa për shamull. Që aty nalë zdi diçka jëm të dosht me qit. E di këtu për shamull kom e qit torqa. Aden që që tu edhe. Po, vend tjetër s'ka. A, edhe këtu. Jo, e përmen. A, po, edhe që tu duna me qit torqa. Kështu që post torqave ose lanternsave më falni, jo torqa po lanternsave, tjetër na i sen, unë që shpesho sështu na mungu sëmbira, edhe shpesoj që është ju pëlqy bildi, se shumë moti ja kena nis me ndreq, po ma në fund e përfundu të më sëmbira. Kështu që e shofëm të ashtin epizodën e ra dhe zduemi o me shkun majnë, o me fillu me vaqtavër, edhe unë e thëm me shkun majnë. Epizodin e radhës me kysmet do shkojmë majnë sëmbera. Sa për tash, ja ku e keni bildin, shpresoj që pju pëlqen, kalzom një poshtë në komente, a pju pëlqen a jo. A në është amës e kom të pru. A mos më mërmenja që e kom të pru, se unë e di që juve ju pëlqen dizajnat e qorta kër i bëj une. Kështu që sëmbera, mos arru me bo like, share, subscribe, follow në Instagram, ademi kënej, duha shumë sëmbera, shime në për video tjera e dhe bye bye!